Por jo nuk vazhdo kështu. Unë mendoj që së pari domethënë palët nuk kanë qenë të qarta për çfarë po diskutojnë. Zoti Xhafa tha pak më parë që ne po diskutojmë me palën me opozitës, me grupet parlamentare. Mirpo kush kanë përshtypjen përveç atyre që janë ulur në kryesinë e kuvendit? Nuk kanë kuptuar gjë. Cila është baza e këtij konsensusi që kërkohet? Pa mbi çfarë po kërkohet konsensus? Mbi emra thonë jo, se emra s'ka. Mbi kritere s'ka. Nuk po diskutojnë fare kritere. Ma dhe fazave dyte. Publiku pra nuk e di çfarë diskutojnë këta dhe çfarë konsensusi po kërkojnë. Domethënë se këtu është e paqartë kryesisht, pra procesi është jo transparent. Dhe çfarë po bëjmë tani ne? Po bëjmë që po konsumojmë raundet për të shkuar atje në një skenar që të gjithë e dinim. Që do ta zgjidhë majoranca vetë. Do ta zgjidhë dhe unë jam dakord me zonën Sula që thotë ishte 2008-a, ishte 2012-a, e jona atje më. Ajo ka mbaruar. Ajo historia është e shkruar. Nxjerrim mësimin nga shkuara. Ajo historia është e shkruar. Në momentin që nxjerrim mësimin nga shkuara, ne ndryshojmë kushtetutën, por duhet zgjedhim presidentin. E para gjithë procesi lë një shije të keqe sepse është jo transparent. Pastaj ndryshojmë kushtetutën. Është jo serioz. Po sot prisë që majoranca, sepse është çështje vullneti politik, majoranca është majoranca, pra ka fituar shumicën apo jo? Po. Majoranca duhet shkonte me propozim sot në parlament. Për ta bërë, për t'i dhënë seriozitetin e duhur. Ndoshta nuk duan të djegin, ta djegin një emër me vota negative, se nuk është çështje e tij fare. Profesore. Por kjo është logjika e tjera. Nuk është kjo. Pra, nuk është kjo. Tani zoti Rama thotë që ne po presim opozitën, por një pjesë të opozitës, ato që duam ne, se ato pjesën tjetër nuk e keni përcaktuar dhe vetë se cilën pjesë të opozitës. Kemi një, këtu kemi një pjesë që diskutoni. Ne na u vendos një kushtëzim për të krijuar një standard. Ne e krijuam atë standard tek vetja.